Mirë. Si po kalon në Kosovë gjatë kësaj kohe? Shumë mirë, faleminderit. Sa kohë po bëhet që je këtu? Tash këtu që jam në Kosovë. 3 javë gjysë duhet. 3 javë gjysë. 3 javë gjysë edhe qysh po kalon zakonisht kur po vjen? Mirë, shumë mirë, prindërit mi jetojnë këtu. Tash edhe me fëmijë kënaqen më shumë, domethënë vend lindje ka hapësi, ka mundësi me dalë më shli, kështu që përgjithësi më pëlqen. Po më duket sikur nuk je tu ke e ndjej shumë edhe mallin e Kosovës për shkak të lëvizjeve të shpeshta që po bën në Kosovë. Çka po cjell kaq shpesh në Kosovë? Prindrit. Prindërit mi që janë kthy, domethënë. Lum ata që kanë mundësi me të po kaq shpesh. Po. Se zakonisht jemi mësu vizita për juve me pas një herë maksimum 2 herë vjet. Të rrallë janë që vin kaq shpesh. Po. Tash është në fakt kjo pauza që është më pasi që linë, të më thonë që nuk jetu punu, edhe jo ma e lirë, kështu që vi ma shpesh. Po, këtu na e kuptum që burin ko gja mirë kuptus. Po, së është gjelos. Jo ve gjelos, po edhe mirë kuptus. Mirë kuptus, po. Sepse do njerë mundet me tonë për ndjej mungesën tonë, po du me të pasë po. Jo, e ndjej, normalisht që e ndjej, po tash të mu po më konvenon që është ma shumë, edhe fëmija po knaqin, kështu që po më konvenon, kështu që... Gjira, që është e vërteta, gjithë neve që e kemi ndëgju muzikën tonë dhe sa ke qenë shumë aktive, na ke mungu gjatë kësaj kohë. Qka ndodhe saksisht? Saksisht që ndodhi, tash duhet me menu këtë mrapa, dhe më thonë se ka shumë vit, ka nga fundit fakt që u kanë që ka bo buj, po thamë është deja vu, ka qenë 2014, mos ka bosha, pi bjen sa vjet, 6-7 vjet? Jo, pi bjen 7 vjet, po 7 vjet. Po, 7 vjet. Po realisht është që unë në fakt muzikën gjithë e kom konsideru si hobi, dhe më thonë, kur nuk jem përcaktu që me bo profesion të amon, të më thonë, e kom bo për qefi, e kom pas për shpirti edhe gjithë që kisha ndo një ide e gjusha që aty ka një kong edhe prapë se prapë vazhdoj kë jetë e reale, të më thonë, Gjermani jim kanë, të jetu, të punu edhe faktum pëlqenë ma shumë jetë reale. Ka pëlqy që ajo ma shumë. Edhe e përshtojt shumë mirë tash, gjatë kohë sa po si jemi ta kumati edhe gjatë kohë sa po folqëm, tash gjirës që u përshtat shumë sikur me e qenë e huja, definitivisht edhe me këto gjërat e thjeshta që i pëlqenë një jashtëzakonisht shumë. Po, normal, unë të ashtë e jom ikë... Pak grim, pak flok, pak ato, pak ato. Jom ikë unë shumë e re prej Kosovës, unë i kom pas 4 vjetë, ashtë si vjetë i mbushit 32, kështë gjë 28 vjetë është bëjegi një ku... Bëjegi një ku e gjatë, dhe më thonë jashtë edhe paka shumë është normal, zemra më rej për Kosovën, po atë Gjermane në vogël që e kim rejë nuk më është me hekë, se jeton aty edhe e ki paka shumë një mentalitet prej të dyjave, dhe më thonë. Dhe që muzika në ke pas hobi, por gjatë këtyre vjetëve sa ke qene shkëputur, asë njëherë nuk të mori mali për hobin tëndë? Ja, normalisht që më merë mali. Une e du muziken e bëj me shpirë, të më thonë. Une e... Gjithë shka që akon buë, akon buë me shumë përkushtim, me shumë dashni, me shumë pasion. Edhe normalisht që nuk mu është me hi nga zemra ato. Dhe u mungon, po apet se apet e kon kryu një farë comfort zone, ku punina ma rahat, sepse unë pëlqen muzika, po fama është paka shumë jo e gjithë kujna që munin është ta rahat, me vëmendje, me famë. Qka të pengon mas shumë ti në qenit e famshme? Vëmendje njerëzve apo edhe gjërat i tjera? Jo, me njerëzit që jem shumë cool, në jem shumë njëri i hapën dhe kom qef me komuniku, nuk është që më vjen marra në gjë, po sti, nështë ta nuk më me përshkru, është nuk kam qef shumë me më analizu edhe është shumë si përfajsor, unë nuk jam një njëri si përfajsor, unë kam qef ma shumë me vlerësu njërin që shë është, unë nuk vi dhe të shë ty dhe thamë që që i pas ka bu qërë pikt ose që shë veç, unë kam qef me vlerësu njërin si pas karakterit, e kjo fakt muzikë, si të mos të na, nuk është që ashtu, se ma shumë shikohet muzikë e ka se sa që ndëgjohet. Në fakt një trend i tillë është kriju edhe në vendet e tjera, dhe jo vetëm në Kosovë, edhe kjo pjesa që një të fëtyrë publike është tuaj se gjithka e njëjtë, por pavarësisht asaj që the që nuk... Nuk jam dhe akartë. Dhe? Ju, nuk menoj që është gjithko e njëjtë, unë menoj për shumë një Adele që është pak ma e shnosh, nuk e... Nuk është ma e shnosh. Po, nuk është ma e shnosh, po ka qenë e shnosh dhe kanë qenë shumë e sukseshme. Po, me gjithat, edhe Adele është bërë pjesë e këtyre të dukurit bukur, duke u regullu, duke u vesh, normal pesha nuk ta lejon një gjatë.